Ladies and gentlemen, o reclamă, ia mine piesele drept. Adică... Vută-mă. Nafali, ești mies, ești mies. Să-și spate cumva. Nu că v-ați și pedi. Să faci oaia. Ești mies, pe favenire, pe favenire. O, bă, bă, s-a rând, cea ca un burtic tău cu pat pat. Gre, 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 gre. Eu ești așa. Ia miesic, și ce bă, faci ești mies. Aș tu ce ai, asta e bine rugăț. Chaineriu, ladies and gentlemen, gjera që ndodhen këtu jemi në transmetim, çati bëjmë kurrë drejt për drejt kështu, është e kupton më. Ose kisha parë. Se kishte parë veten. Ne kupton, ndaj do të qarkullosh duke parë veten një herë. Prandaj janë bërë smartphone-at që kanë edhe kamerën selfie, si vetëm për selfie, po është për të parë veten. Gjuna mos kesh pasur shtëpinë 2024, po ja të. Ja, Juli ska për shemb. Jo, unë mora një pasur. E mori. Ma morën me pahir një pasur, më pas ke pasur. Merdan ja 20 pasur atë dhurat, se na kishte pasur dolën televizor thotë. Ja një ide dhurate, bëni një dhurat. Amo. Je mirë. Doi? Ja, mirë. Je pilaf. Je pilaf pasur për njerëzit që nuk kanë sepse çuditën mes të emisionit pastaj. Gjëra që ndodhin. Anyway, jemi këtu me Donaldin edhe me Chatipin. Welcome. Dhe do flasim për pavarësi se ne si grup total për pavarësi. Nuk lexojmë shumë libra, do flasim për 15 librat që kanë bënë me udhëtimin. 15 nga librat më të njohur të udhëtimit. Survival apo kështu? Mbase ti nuk do të lexosh, mbase ti nuk do të lexosh ndonjëherë. Kupton, as nuk do të udhëtosh, po do të lexosh një libër udhëtimit, a di se ku vete. Kupton? Libri i parë që do sugjeroja është ai Robinson Crusoe. Sa bravo. Pëlqen. Unë kam lexuar kur isha i vogël një të hol, një rost ka qenë me të bardh. Aventurat e Tom Sawyerit, a? Edhe për shumë dhaj, prit, s'kemi vajtur atje. Tani te Robinson Crusoe, që u sugjeroj vetëm që është një libër që hap mendjen me mënyrën se si jeton edhe këto. Është ai tipi që jetoi vetëm 20 e ca vjet në ishull sa jetoi. Atë filloi bënte atë brikasollën e tij, pastaj mori ca dhë, filloi imilte, kuptoni se dhafru, jepte ushqim edhe imilte, pastaj bëri ca koshtra, pastaj ku diun me varka që u binin gjërat rrugës e këto, dilte ndonjë gjë, bënte ndonjë kanaçe, ndonjë zjerrje ujë ndonjë këto, mbi atë 20 e ca vjet derisa e gjetën atje. Është libër shumë i bukur, shumë i papar. Një libër tjetër që kanë lexuar dhe çunat që nga Sawyer, është Tom Sawyer. Që flet për një tip. Nuk mos e kesh lexuar. I cili iku në shtëpia. Më pëlqen fakti që gënjen shokun e tij që thoshte, "U sa qef është kjo që lynte gardin." Sa qef është lysh gardin. Direkt faqet e para, e kupton kur ashtu. Po, përgjithsisht thosh që kanë informacion faqet e para, se vazhdimi nuk është ai. Ndërkohë që hante një moll. Po atje që vajtet tek ajo shpella me thesarin brenda me këto, nuk e keni lexuar? Thesari. E shikon s'ka vajtë ndonjë reklam. Që u fut në përlumë dhe iku, e kupton? Anyway, aventurat e Tom Sawyerit është një bashkë me aventurat e Huckleberry Finn, jo është e gatuar këshini e përgjithë sa po futen. Një libër tjetër që do sugjeroja është Alkimisti. Po që u thonë për bot Bariu. Po e kam lexuar. Po ai Bariu që në mënyrë spirituale. Edhe kthehet sërish në shpinën vetë. Po, spoiler alert, e kupton. Edhe Alkimistin e ka shkruar Paulo Coelho, që është një shkrimtar për shkruan shumë për pjesën shpirtërore, po shkruan shumë për libra. Udhëtimi nuk ka bërë vetëm Alkimistin, ka bërë atë librin Alef. Në qofse është e libri me atë tipin që atakoi te Transiberiani, ka bërë disa libra të tjerë, ka bërë atë librin me këta hipit që u lëshuan nga Holanda, nga u lëshuan do venin me atë magic bus, do venin në Indi, më duket. Ai diçka e tillë, po nuk është ngelën rrugës, mbase në vitet 70, në vitet 80, shumë i bukur ai libri. Doa sugjeroja, po sidoqoftë fillon nga Alkimisti për Paulo Coelho, qofse doni të lexoni libra për udhëtimet, flasim gjithmonë. Librat përgjithësisht ka, por udhëtimet që kanë bënë me udhëtimet. Një libër tjetër është On the Road nga Jack Kerouac. On the Road është një kujtohet si libër. Është një tip që bën autostop edhe i bie vërdall Amerikës në atë rastin. Edhe pyet vetëm amici doli këtu te Amerika. Pyet vetëm sa duhet një person që të bëjë gjithë Amerikën me autostop ose në sakt 5 ditë. Në 50 shtete. Po ti më jo 5 nga New Yorku në Kaliforni. O po them me 50 shtete ka fjalë. Jo, 50 avare. Lindje perëndim zihet Amerika, nuk zihet siç e bëri Jugveri Shqipërinë. Po s'është më gjatë Jugverinë. Po mund ta bësh për shembull Appalachian Trail çast ajo, është veri jug. A do e bësh këtë jul? Lindje perëndimin ose perëndim lindje, nëse është nga dursi dhe përfundosh në Dibër. Via Ignatia. Nëse është nga dursi del Lin. Ja, ja. Hello. Pse do të përfundosh në Dibër? Ja, se Via Ignatia është në Dibër. Po doni të jesh në Laç që dalësh në Dibër. Durrës të dalësh andaj. Po nisem vlorë del në përmet. Jo dhe. Po bre? Ne po themi, nuk po them rrugë toksore, do më thonë. Via Ajrore, lindje perëndim. Via Ajrore,
po të nisesh nga Durrësi, del në Dibër. Jo, nuk del në Dibër atë. What? Në, po të nisesh nga Durrësi në Via Ajrore, nuk del në Dibër. Po të nisesh nga Durrësi, fix nga Durrësi. Del në fix në Velçan, në Funares, në del në Majën e Kallkanit. Poshtë Borovës, do me Borova është lartë. Trebisht është shumë lartë. Del këte nga qik mi për Renjas. Nga si e ka, nga Lëbord. Qik mi për Renjas. Dikuan dhe i del. Këta në Liqani, Draganit edhe këto. Pa, Lindje Perëndim. Pa, Peshkopia, Dibra, shumë lartë. Do me për Peshkopin, duhet nisesh në Laç, në Milot. Që të dalësh në Dibër, Peshkopi. Pa, fix. Pa, kurse po nisesh nga Shkodra, do dalësh në Kuks. Ata e kanë bërë atë rrugën sa me autostop, sa me këmbë, sa kështu, sa ashtu, para një 78 vjetësh kurse dija Shqipërinë. Po të nisesh në Vlora, Vlora është më në veri tërë sekës. Në Vlorë bilishti pje. Vlorë bilishti është paka shumë. Paka shumë, fjerë bilishti, whatever. Pa, një. Levan bilisht, pa. Levan bilisht. Nisesh nga Levani i bjen bilisht në këmbë, por janë malet, se vesh nga Levani bilisht do kalosh direkt mbi Tomorrin. Po pra, ajo është interesant. Si do kalosh? Ajo është interesant. Po nuk kalon dot mi ta morrin. Kush tha? Ti apo shkruaj drejt po të lart. Drejt apo po? Jo. Tre ditë tim të ngjitesh, tre ditë zbresesh. Ideja ime kjo që ti bëja kryqë shkriq, mos ndaloj anë një herë. Bëja një 5 vjet udhime në Shqipëri, kupton? Bëj 6 muaj udhime kështu. Po tani me kompanitë që nuk më mbështeten njërën tjetrën edhe lekët që s'më dilin në rrugës, nuk u bë kjo gjëja. Kompanitë e ka fajin, kapitalizmi e ka fajin, fundit, se ka më fajin që se bëra dot. Dikush do të ketë fajin, po se kush e ka fajin edhe si e mine asë njëra, ata që e kemi fajin që është e vërteta, këshu themi të pakten. Anyway, fajin e ka saliu. Kjo on the road e ka bërë me autostop, jo me këmbë, edhe filloj si njeri pasigur të njërën tjetër, avash avash, gjeti atë mënyrën e ti të shprehurit edhe të jetuarit. Përshëndesim dhe janë njërë, në fusho. Hello. Hello të gjithve. Tani The Lost City of Z nga David Grann është një libër tjetër shumë i bukur, është histori, çik biografi, çik për udhëtimet, i ke të gjitha ato gjërat. E më pëlqen ajo shkronja Z, se unë doja njëra ikot bëja një blog udhëtimi që është trillim. E kupton, një tip që sapo del nga një kështu postapokaliptik zombi, e kupton, luftë tretë botërore njërën tjetrën, e del edhe është vetëm ta zën, po ta bëj si punë blogging, e kupton, çka jam Juli dhe e kupton, është viti 2055. 55 jam vetëm. Po, është viti 2055. Kam 2 vjet në këtë bunkerin edhe do dale, kupton, qirohesh kur del atje shikoni, kupton, çish kanë bërë këtu brenda edhe jeni në një bodrum. Po plus shikoj radioaktivitetin që është mbas e ka rënë, po jeni në një bodrum të tërin si ky për shkakun, që ke vënë kanaçe njërën tjetrën, ja këtu ke ca pula brenda atje, ja si jeton, ja si këto njërën tjetrën, edhe fillon edhe del që të shikosh me maskë me këto, kupton, edhe po ta bësh fix në stil vlogging. Mbas e ecën në anglisht, po në Shqipëri do thonë, "Oh, iku ky, kashkar." Po mase do të bën në anglisht, nuk e di, po ta bësh në shqip do ishte shumë e papar, nuk e di si u duket çuna. Nga një bukere nisi dhe fillon ecën në këmbë për të gjetur njeriu në radhë, se kanë radio që dëgjuar njërin që ekziston ku diu 30 km larg, edhe pastaj rrugës dalin zombi njërën tjetrën, edhe jo me kamera, me vlogging. Po pra, me vlogging, filloi. Shifi si do zombi ti bën? Nuk e di, po ja jep njërit me telefon në kokë, bam, kështu, kështu, edhe po ta bëja këtë gjë, kis nga pasër. Do qenë e bukur se çdo lloj aventure, mendoj unë, po do shumë, kështu, do shumë kohë përgatitet të bëhet, jo se s'bëhet, do, duhet bërë. Anyway, një libër tjetër është The Beach, që kur u bë filmi e luajti i Leonardo DiCaprio, mbase... Plazhi, jo, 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 plazhi. El Plazhio. El Plazhio. E kur e luarti Leonardo DiCaprio nuk qe film i bukur, edhe si jenoj roli bukur në kështu, po si libër është shumë i bukur për të lexuar, është për një plazh që vajtën ta bënin si pun parajse andej në Tajlanda diku andej, e nuk ja dolën përfundimisht. Një libër tjetër që u sugjeroj është Vagabonding nga Rolf Potts. Vagabondo. Nuk e di tekstet tjerë, po ajme. Është për jetën e këtij Rolfit i cili kaloi 10 vjet në rrug. I ka ndej, dilan dej me këm, me autostop, me njërë, me tjetër, edhe po detajon edhe po thot për historitë e jetës të ti, shumë i bukur ai. Një libër shumë interesant, base edhe unë njëherë do shkruaj në një libër tillë, po jo akoma. Një libër tjetër quhet Turn Right at Machu Picchu, ktheu djathas te Machu Picchu, do me thënë. Flet për Perun, flet për vëndin atje, për udhëtimet, për shumë gjëra të ndryshme, është vend shumë, është film, kështu, libër shumë i bukur për ju që lexoni libra. Një libër tjetër është The Art of Travel, që është arti të udhëtuarit. Edhe në këta libra të tjerë që nuk duket arti të udhëtuarit thjesht si guida ose në një gjë, nuk është në një është art, kështu, po edhe guida libër është.
Edhe një tjetër është 10 years a nomad, 10 vjet nomad, 10 vjet pa kështu. Don njëri pa shtëpi, njëri që lëviz nga vendin e vendit. E një tjetër jo të sugjeroj jashtë, si të thosh me 50 euro nga aventurat e Julit. Po, e kam shkruar 2019 atë librin. Jam shkrimtar librash, thua çdo ashti. Tra la la hu hu ha. Po ne gjithë çesha ti emision më njerëzi po bëjmë libra po shkruajmë albumin. Aventurat pa po. Albumin e postuam të shtunën, ladies and gentlemen, kemi nxjerr album. Albanistan. Albanistan. Tum tum tum. U pse se vëm këtu ne? Apo në kap TikTok. Jo s'na kap, me audio s'na kap. Kap. Me audio jo. Me tingull me kap. TikTok s'ka. Me set kap. Me video. Po nga audio ta fiku atë. Jo jo, nga video. Nga audio fiku atë gjën. Ore, nga video. Okej. Nga audio nuk të kap. Albanistan. Ore, mi që kemi bo libra, kur do bëjmë atë librin e famshëm që kemi. Po, edhe libri që s'ka dalë akoma është Qatipi dhe Princesha Japoneze, ladies and gentlemen, një libër që ka dalur këtu nga emisioni i mëngjesit, sepse sa më shumë të rrish ti bjesh vërdall një ide aq më shumë ecën. Është një libër të cilin duhet ta shkruaj unë sa shohun. Lerni Princeshën Japoneze rat, po gjeni Inusa. Se jemi për Krishtlindje dhe po na zë vit i ri beqar. Ndërkohë që Qatipin jemi duke kërkuar për Nuse, nëse edhe ju keni Nuse. Jo tuen, në një për sugjeruar. Në që se dini në një vënd ku të gjëjmë, në thoni, sepse ne jemi të gatshëm të udhëtojmë gjithë Shqiprin duke e kërkuar nuse. Po, pushime kemi, da i erdhëm këtu. Nuk e keni pushim që në thot. Kam par një meme të pa par. He. Në, nuk e di, unë së spara rinë TikTok, po e pashë këshumë doli pa dashi. Ishin dy veta duke folur, dy shqiptar. E thot njerë nga këta të famshmit e TikTokut. O, latha, sa nuse këti? E kjo tërkenari dhe tre kam tha. Po më jep një mua tha se më duhet tha. Qi do tre di tha. Më jep e mua një. Kaq. Po kaq ishte. Kaq okay, se kape. Unë pare e përqen. Okay, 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 po vazhdojnë dhe ishte një qik me plus 18 po. Okay, jo, okej, okay, okej, okay, mos e thuaj. Anyway, nuk e di nëse na këta librat kanë lexuar në një. Unë Alkimistin e kam lexuar, më ka pëlqyer shumë. Po, unë aventurat e Tom Sawyerit po. Cili është libri i fundit që keni lexuar çuna? Atë librin tonë. Tom Sawyer, Robinson Crusoe, Alkimisti, ka qenë dhe jo, 20.000, jo, 20.000... Lega në ndetë. Pa, 20.000 pash. Jo me Nemon, është tjetër. Jo, di që më përqenë si ishte Nemon. Kapten Nemon, Kapten Nemon, Kapten Nemon, 20.000 lega në ndetë. 20.000 pash në ndetë. Lega more, të pash. Pash i thonë. Lega more. Lega pash. Lega more. Leagues under the sea. Leagues. Arsye pse lexova atë librin, se më pëlqenin krijesat nëndetare, domethënë. I pëlqente Megalodoni, i pëlqente... Isha fan si zja. A mbeson se ka ekzistuar në erë Megalodon? Është për historik, po. Ekziston akoma? Ekziston. E ti imagino, ekziston në kalamar gjitha. E nga se kanë gjetur, a? Po e kanë gjetur, mo. Ku se ka gjetur Megalodoni? Po ekziston në për thelsira, po, shtë mos ke qaj bën. Në thelsirat? Po. Shka, thelsia me madhe që di unë është 13.000 meter. Donald? Kanali Mariana. Dip... 90-80% e oqean nuk është zbuluar akoma. Do e në kanë gjithë se si kush, po nuk e kanë parë. E dim në që është dajti, po si kemi rënë vërdal të zëmë. Se dim që a ka fshka të zëmë. Interesante. Po, të gjitha specjet, se vit për vit në zjerë me mira specjet reja, gjitha specjet janë në detë, nuk gjojnë më në malë. Në malë e tokën e zhvatën. Po, iku e maruam tokën edhe tani merëm me deti. Gjera që ndodhin ato. Anyway, megalodonet kanë jetuar edhe janë sepse njerëzit kur dilin njëherë një kohë me varka me 11 duke qenë në det tër ditën, pësonin dhe halucinacione. Na që nuk shihnin njerëz, ishin një ditë tre njerëz, apo në njëtën buk, të njëjtën kështu. Gjithmonë dilin tek don fillonin shikonin njerëz. Edhe hopa e pash një peshk thoshte ai që u bë si grua edhe u hoth edhe dilte sirena atje, domethënë. Hopa pash një kështu monster të madhe, masë se ekziston ndaj që, masë edhe ekzistonin, ku i dihet. Pastaj ishte krakeni, jo po kjo, jo po kështu. The ladies and gentlemen, jemi duke kërkuar për prezantues këtu. Dhe është dikush që sapo ka aplikuar dhe është duke i rënë telefonin. I don't know why. Kur ti dikujt i thua që në orën 10 do vish për një intervistë punë dhe në orën sa është ora tash? 9:30 mi ka rënë katër herë telefonin, ndërkohë që unë sa hap dot për shkak se jemi në transmetim live. Sigurisht, kështu që what the hell, man. Tani gjëja e bukur është ta hapësh transmetim live. Po, direkt. Hape, po, sapo ti bie. Jo. Unë jam pro privatësi, mos e hap. Jo, hapen në veshin tënd, mos e hap kështu me. Jo. Do privatësi. Në veshin tim. Po. Ja se pa e marrin brap. Jo, mos e merr më. Çe e mori. Mirë, nëse sqaroj ti madhe, sepse anyway, kur jeni në emision, përshëndetje, gjithë sa po hapet, s'ke ç'i bën, e kupton? Kurse un kam ç'i bëj, se un
Jam i vetëm çka të bëj ligjeve, njëra po dëgjohet, dëgjohet. Jo, zati. Përveç a beson ti për shkakun nëse do ekzistonte një krijesë mitologjike në detare, për shkakun Kraken i këto. E beson apo nuk ekzisto, kanë ekzistuar më? Se kalamar gigant? Po. Domthon kanë pas prova këto. Si quhen ata? Giant squid quhen ata? Giant squid. Ata kanë ekzistuar. Giant squid e këto. Edhe është sikur thua se besonte dinosauri apo jo. Tani këta thonë që beson dinozaurin. Faleminderit që më kursevi, më mbylli telefonatën që të merrte. Po, ja. Se s'kam kështu, thuaj, s'kam ofertë. Anyway. Jo, mbyll... e di pse se mitologjia më pëlqen. Si ti mbyll mikrofonin? Fol çik po tuti do të ta mbyll mikrofonin. Është jo, jo, thjesht jo, thjesht më që kalojmë këtë mitologjia. Fakti është që Kraken i këto, domethënë Megalodoni që ekziston. Po, të gjitha këto gjërat e mëdha atje. Një krijesë që mua habit është jo, sirena, gjithmonë kam mbi si kam mundsi që u kriju kjo, domthonë. Po. Sirena është nga që njerëzit që ishin mbase ishin 3-4 kështu, 3-4 veta apo 30-40 veta, të cilët në kohët e vjetra, e kupton, jetonin në varkë dhe nuk shihin asnjëherë gruan, mbase 6 muaj për të vajtur deri në Angli, në Amerikë, nga Anglia në Amerikë kështu, dhe vetëm gjëja që i duhej një njeriu që të shikonte ishte një grua. Edhe shpikni në mendin e tyre grua, nuk duke sikur që e grua, edhe dilte ajo pjesë sirene. Po mirë. Edhe me peshë mirë është ndër vetëm, kështu që bën sens të jetë një gjysë peshë. E, vaje po. Po një gjë që më, domethënë, më fiksonte ideja është që edhe pse nuk ekzistonte, edhe pse ndiqni zërin, po. Këngën e tyre këmbues, ishte më madhe ka ndruar jetë. Domethënë, janë kanë vdekur kanë për momentin. Po mirë, normale, po prap ti mund të imagjinosh. Ti mund të imagjinosh. Pastaj ke harpa, po ajo është pika në detaj. Flasim për një lloj njerëzimi, domethënë që pastaj nuk duhet të përmend një kështu një ndërtesë që ka ndodhur në kohë moderne që ku? Me 5 milionerë që po po. E ka ndodhur, po vjen gjyna se kanë bërë meme, kanë bërë goxha. Edhe nëse keni vënë re, te ndërtesa kishim on atë analogun e PlayStation-it. Po kësia me madhe këti vëndi më dhla, si ka mundësi më plak. Që s'njojnë Google Maps apo? Po nuk njojnë njerëzit, nuk njojnë Google Maps, nuk njojnë do më thënë procedurat e të shkuarit në një vënd pune, kur të kanë dhe në lokacionin, orarin dhe gjitha. I don't know man, nuk e shpjegoj dot do më thënë. Në fajnë një qëndër, qëndër. Parë se ta thush ta do në kërkoj falje për gjithë personat. Dikush aplikoj për punë. Edhe ja t'u shpjegoj unë. Doli si via njërin tjetër, si, dërgon si vin. Si të gjithë personat kanë marrë orarin e vet, domethënë dhe i kam kushtuar dhe rëndësi. Shemi nesër nëse ka qenë ditë edhe ditë e diel. Po, është okay. It's po, too much okay. Po. Gjë që ndodh. Nau, pse mbien telefon? Të kam çuar lokacionin, të kam çuar gjitha. Po ku është? Po si është? Sepse fatkesia më e madhe është mos dish të orientohesh në Google Maps. Duhet bëjmë një kurs të tërë se si të orientojnë njerëzit, ne me udhime merremi, kështu që duhet të do të imagjinat që atë dy dimensione nga lart të shikosh tridimensionale kur jeti atë poshtë. Po katër dimensione, si është më valla? Ka që pa kuptim shosh, të ekzistojnë domosdoshmë. Shumë e kuptimshme. Kupton? Tani, nëse ti për shembull ke një gjë me tre dimensione, një mall thasë. Kur i shikon hijen poshtë, duket me dy dimensione, rreth afërsisht rreth kështu. Tani imagjino një katër dimension që hije sa jemi ne që jemi në tre dimensione. Ja tash u bë. Edhe jashtë kuptova. Një dy dimensionale nuk do kuptonte një tre dimensionsh, apo jo? Po. Asnjëherë, edhe një 3-dimensional se kupton dot 2-dimensionalin. Okej. Okay. Kupton? Okay. Dhe një 5-dimensional nuk e kupton dot një 4-dimensional. Po, njëta ajo është, e kupton, duke folur tani për dimensione, ne jemi totalisht dimension tjetër, e kupton se ajo është një spis çaj edhe thosh, interesante kjo. U, për biçi Loknisit më? Po, po, është ai që dilte në det atëherë, e kupton se skocezët nuk shikonin gra të bukura në det, shikonin Loch Monsterin. O çesh ajo gjë gjatë. Hello ladies and gentlemen. Mo pritet një gjarr për çka vuajtur nga gigantizmi, kujdes. Sot është data 25 të nderuar miq. Përpiqeni të jeni sa më pozitiv, sa më pak negativ që në mëngjes. Nuk e di më valla pse lexoj komente shumë negative këtu, futem. Sot vetes Donaldi, jeni negativ. Jo, seriozisht, futem këtu dhe që në mëngjes ku e gjejnë energjinë të ofenduarit, të sharrit njerëzit. Ç'kemë njerëz atë punë ka. Ç'ke lej. Duhet të jem pozitiv më valla, duhet të jem, ha? Pse? Edhe fake positivity është. Më mirë fake positivity se sa që në mëngjes negativiteti. Po sa hapëm syt valla, pse fillojnë shajn? Po lejo njerëzit të shketë të shprehen. Lej njerëzit. Ska pi kafe, ska pi kafe, nuk ka pi kafe. Shprehje, ka kafe as jeshile, po lej të shprehen njerëzit, çka ke? Po s'ka negativo te atë Juli, po ka, ku di un. Juli mbase s'ka, un s'ka, ai s'ka, ai tjetri s'ka, po. Po dikush ka, po. Dikush këtu futet në chat i fut një. Nëse janë mos harro që janë edhe 30 vjeç, njërin tjetrin se kuptojnë çfarë bëhet, çfarë ndodh. Doan jam mësuar njerëzit me dhunë, me negativitet, me lajme. Edhe ne, nëse mi vdiq ky, vdiq ai, veç aty
Vasilis X, që kishte Vasilis Karas. Ai tipi. XXX. Anyway, gjëra që ndodhin atë, këto janë pjesë e jetës ajo. Tani un thosha që do kur të kthehemi tani pjesën e katërt flasim për një shtet. Për cilin shtet doni të flisni? Për Shqipërinë. Okej, nga Shqipëria. Për Argentinën, okay. Jo, për nesër. Për Albanistanin do flasim. Flasim për Argentinën. Do flasim për Argentinën kur të kthehemi. Argentina. Për një break të shkurtër, sa të përmlidhemi, edhe kthehemi në pjesën e katërt, flasim çik për Argentinën. E mund si shbim edhe në quiz. E vendosim Argentinën në pushim, po ti si shekto. Nga vëndë që unë kam minat tjo urej, bitëm shkak futboli.